këtë mjet punuese vendosën si barierë për të ndërprerë punimet. Dhjetra qytetarë të komunës Malisheves të Mërkurën e zgjodhën këtë formë për të protestuar e për të mos e lejuar kompanin të vazhdoj punën. Në vendin e ngjarjes dolën edhe policia e stacionit të Malisheves, inspektorët komunal, si dhe përfaqësues të kadastrës dhe gjeodezisë. Aty tashmë u vendosën edhe shenja kadastrale si dhe shirita që e rrethojnë zonën. E gjithë kjo për arsye se, si pas pretendimeve të banorve, komuna po kryen punime në pronat e tyre private. Ta ka bëjë me shpërndësu këtë pjesë, tani me marur rrugën. Kjo rrugë është e mirë se ardhë për neve, po të rritë brezat që do të vinë të armen, ne do të shqiqimi, do të shihet lumi ka kalene, jo të mbuluhë. Fej Mazreku shprejët i revoltuar me zyrtarët komunal për këtë problem të tyre. Po disa pruna, pjesarve ti mullinit i kanë damtu në atë pjesën tjetër. Komuna pa thetë si pjesën tonë duhet të alirujmë, të alirani, kurse edhe nata shpakërkojmë pjesën tonë në aliru. Edhe qytetari Fazli Mazreku e tregon arsyen e daljes në protest. Me kërku prorën tonë, të hujen se dhujt, veç shana të akar. Zdo investim si bon do të më specializu me këshyrë apë zë prorën e spezana, me dalën e me punu në dishka, me hervin, më ndërprejnë. E vetë, gabimet e veta, këtë do të më dënu ata si janë kompetentë. Në anën tjetër nga komuna e Malisheves, për gjithë ngjarjen patën një përgjigje. Çdo gjë që parashelizi, ne normalisht do t'i kompenzojmë ata të cilët në qoftë se kanë të drejtë. Çdo herë po themi në qoftë se kanë të drejtë, do të kompenzojmë. Në qoftë se jo, normalisht punimet do të vazhdojnë në bazë të planifikimeve tona. Punimet në rrugën Ibrahim Mazreku në komunën e Malisheves pritet të përfundojnë në vitin 2025.